Jo Inës. Po pra, më iku. Po si t'iku? Selina. Ore, i thash, erdhi aty, më tha këtë gjën, iku pastaj, nuk jam mirë, nuk jam mirë, nuk jam mirë, nuk Ka dash me flas. t'ul pra. Po që se ka i ka dash me t'ul. Po që se ka net aty. Nuk ka Ka net, dash pra. me dhënë krah. Nuk ka net pra. Nuk ka dash me t'ul pra. Merre Pra, parasysh thjesht vetë. e tha atë gjën që ti e dështuar edhe iku. Merre parasysh vetë pra. Se tha, unë i kam mbajtë me të mira këto të mitë, ti nuk ja ke dalë dot. Jo, po nuk i bëj pra, furçe, thash lajka Në njerëzve, qoftë nuk e se bëj dot. Ka ik, Ka ik, pra nuk e mbajti dot. Ngeli hatri pse i thash unë nuk i lëpjem njerëzve, nuk i bëj furçe lajka. Se tha duhet i merrje kështu dhe unë me Kristin tha nuk kam raport edhe di që mund ta prishja, ma i kam net kështu me të mirë. A, po unë nuk e bëj dot, thash. Jo, ti ki kujdes me atë se aja lojtare fort. Pse menon që unë Edhe po bën loj. Po jo, me atë s'jam? Unë imagjino Me atë kam s'ka sorti, se ajo ka hyqur në fillim dhe Po, ka hy që në fillim, po, ama jemi gati. Jo. Po. Tani, Mateo, unë disa gjëra mund edhe t'i bëj, po nuk du t'i Unë bëj s'po them sepse dilja shkornizave, tash Po unë po të pra, komentoj deri po tash pra, po, ku kur është ajo situata. nuk dëgjon as vllajin, as mua, as një, nuk intereson për Po se asnjë. ka lojën e vet, Po më pra. e ka pranu. Tash Po i do pra. me ik E, po, fytyra, po, ti unë- iki. Po pra, po unë tani Ti iki, dy sekonda, deri tash i ka fitu këtë që të paktën mbasi i ka ik vllai. Ka shmang ato situatat. Më thonë za të cikletshme që miri për këtë flokë, pavarësisht se këtu ka qenë krah më krah, këtu bëhet xhiro, në fakt e ka prapë e ka prish muhabetin. Po pra, bëj ç'a doje, ç'a të bani demi men, bjeri pra. Bëj ç'a dit, prandaj unë nuk merrem më. Mos u merr, pse të Bëj ç'a merresh? dit, nëse se deri tani thjesht jam munduar, do me thënë, edhe ti bi, edhe ti jap disa këshilla, nuk Greta, jam as si shif lloj lojën tate, këshille. pra, po shumë mirë, pra, Nuk i shif lojën jap. tate. Vazhdoj, do kështu, shumë mirë, vazhdo, pra jepi. Pa ne po them shif Nuk- veten tate. Se është pa vlerë fjala ime, edhe ajo kur më flet edhe më thot mu kujdes nga ky, nga kjo, e di vetë. E fundit fare ju jeni Big Brother. Po pra. Ju e dini vetë.